Autoritetet në Kosovë paralajmëruan sot mundësinë e rivendosjes së masave kufizuese për shkak të shtimit të numrit të infektuarve me COVID-19. Që nga 1 qershori, kur hyri në fuqi një periudhë re e lehtësimit të kufizimeve, janë regjistruar 151 persona të infektuar me koronavirus, nga të cilët 40 u konfirmuan vetëm të dielën. Drejtori i Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik Naser Ramadani tha sot se mos respektimi masave mbrojtëse të përcaktuara nga ky institut mund të çojë në rivendosje të kufizimeve. Nëse e shohim se këta qytetarë nuk janë vendisuar dhe nuk e ruajnë shëndetin dhe kërcënojnë gjendjen, sikur që është tashmë rritja e rasteve ditëve të fundit, ne duhet të rikthejmë masat, t'i kthejmë qytetarët në shkollë të vendisimit edhe një herë për t'i ushtruar se si duhet t'i mbajnë rekomandimet. Nëse i përmbahen këtyre rekomandimeve, kanë me qenë të lirë të lëvizin kado, po duke rujt shëndetin dhe duke sfatuar rekomandimet dhe pa tjetër duke bartur maska sepse virusi është akoma këtu. Zoti Ramadani tha se qytetarët duhet të mësohen me normalitetin e ri të kushëzuar nga koronavirusi. Kjo sjellje ndryshe nuk është e pamundur, është e mundur nëse mbajmë distancë, nëse i lajmë duart për herë dhe nëse vejmë maska. Pa këtu, do të na rikthejnë gjendjen, po jo vetëm nuk është problemi i rikthimit gjendjes çfarë do të qoftë ajo. Problemi është se ky rikthimi gjendjes shkakton viktima. Ne do të kemi viktima të pafajshme për shkak të pakujdesit qytetarëve. Autoritetet në Kosovë konfirmuan mbrëmë edhe 40 raste të reja të prekurve me koronavirus të njëjtën ditë kur qeveria miratoi lehtësimin e disa masave kufizuese, sipas të cilave nga e hëna qytetarët që hyjnë në Kosovë përmes kufive toksor nuk do të detyrohen që të vetë izolohen për 7 ditë, por do të nështrohen kontrollove mjekësore. Nga 1 qershori në Kosovë janë hequr masat kufizuese për një varg veprimtarish përfshirë baret e restorane, ndërsa nga sot ndërka që është hequr edhe orari kufizimit të lëvizjes së qytetarëve. Edhe presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha se rreziku nga pandemia ende nuk ka kaluar, ndërsa bëri thirrje për kujdes pasi që sipas tij kjo situatë mund të rrezikojë çdo gjë që është arritur deri më sot. Nëse do të ketë përkesim të gjendjes, atëherë institucionet e shtetit të Kosovës do të detyrohen të kthejnë masat për të parandaluar përhapjen e COVID-19. Kjo pastaj do të prek rënd rimëkëmbjen e ekonomisë dhe do të dëmtojë jo vetëm shëndetin ton, por edhe ekonominë ton. Prandaj, ju bëj thirrje të gjithë qytetarët e Kosovës që të vazhdojnë të respektojnë në përpikëri rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë. A i tha se çështja shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme, një gjë të cilën e kishte kërkuar në muajin mars kur janë paraqitur rastet e para me koronavirus, është tashmë çështje mbyllur dhe bëri thirrje që institucionet e vendit të bashkëndojnë veprimet në parandalimin e përhapjes së virusit. Unë kur nuk kam pasur ndonjë pretendim entuziasta për këtë asoj gjendje, unë kam pasur vetëm synim për të implementuar dhe vullnetin gjithë spektrit politik, por pas se gjithashtu shëndetin e qytetarëve të vendit, ideja ka qenë që të rajë rëthonë të jetë në interes të shëndetit, të kemi sa më pak viktime dhe sa më pak të infektuar nga COVID-19. Sot mesazhi më është ky: le të dëgjojnë çdo qytetar rekomandimet e Këshillit Kombëtar të Institutit Kombëtar. Ajo është jetike, nuk kemi nevojë për rëthonë as të jashtëzakonshme. Kërkesa për shpallin e gjendjes jashtëzakonshme çoi edhe në krijimin e rrethanave për rrëzimin e qeverisë së Kosovës të udhëhequr nga ish-kryeministri Albin Kurti për shkak të shkarkimit të ministrit të brendshëm nga radhët e Lidhjes Demokratike. Kjo e fundit me mocion mosbesimi rrëzoi më 25 mars qeverinë e koalicionit që ishte lëkundur për shkak të mospajtimeve rreth tarifave ndaj mallrave serbe, ndërsa tashmë ka krijuar një qeveri të re me partnerë të koalicionit. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.